Çekia dhe Danimarka do të përballen në ndeshjen e tretë çerk finale të Euro 2020. Që nga ndarja e Çekoslovakisë në 1993, Republika Çeke është kualifikuar në çdo kampionat evropian. Për Danimarkën kjo është hera e tretë që kualifikohet në evropian. Në 5 kampionatet e fundit, në fazën e grupeve Çekia doli e treta në grupin D, ndërsa Danimarka e dyta në grupin B. Çekia është nga skuadra surprizë të çerk finaleve, pasi në raundin e 16-ave eliminoi Holandën. Nga statistikat e deri tanishme, Danimarka renditet e dyta, së bashku me Italinë për golet e shënuar, e katërta për zotrimin e topit, e dyta për tentativa drejt portës kundërshtare, dhe treta për topat e rikuperuar. Çekia statistikën më të mirë ka mbrojtjen e portës së paprekur në dy ndeshje. Çekia ka luajtur vetëm një herë më parë në Baku, ku ka triumfuar përballë Azerbajxhanit vendas. Për danezët, kjo do të jetë hera parë që luajnë në Baku, e zuria në Europian. Çekia, vendi i tretë më i mirë, Euro 1960. Finale dhe fituese, Euro 1976. Vendi i tretë më i mirë, Euro 1980. Finale, Euro 1996. Grupet, Euro 2000. Gjysmë finale, Euro 2004. Grupet, Euro 2008. Çerk finalet, Euro 2012. Grupet, Euro 2016. Danimarka, gjysmë finale, Euro 1964. Gjysmë finale, Euro 1984. Grupet, Euro 1988. Finale dhe fituese, Euro 1992. Grupet, Euro 1996. Grupet, Euro 2000. Çerk finalet, Euro 2004. Grupet, Euro 2012. Dy skuadrat kanë 11 përballje me njëra tjetrën. Çekia ka fituar 3 herë. 6 ndeshje kanë përfunduar në barazim dhe 2 fitore në favor të Danimarkës. Raporti goleve të shënuar është 10-8 për Çekin. Në kampionatet evropiane, dy skuadrat më parë janë ndeshur në grupet e Euro 2000, ku fitoi Çekia 2-0, dhe në çerk finalet e Euro 2004, ku përsëri fitoi Çekia me rezultatin 3-0. Ndërsa përballja fundit mes tyre ishte një ndeshje miqësore në vitin 2017, e përfunduar në barazim 1-1.